إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد Efendim, Allahum subhanahu ve teala, vetëm atë e falemderojmë prej tina, falje kërkojmë, ndihmë kërkojmë, e lusim Allahum subhanahu ve teala të na mbron neve prej çdo vesi të keq të veprave tona ose të nefsit tonë. Sot të vendosa të foli një temë me juve bashkarisht që ka të boje me shahadetin me Allahum subhanahu ve teala. Thot për Ameri sallallahu aleyhi vësallem në një hadith, bunja li islamu ala khamsin. Islami është ndërtue mbi 5 shtylla. Shtyllën e parë për Ameri sallallahu aleyhi vësallem për e cej duke thonë, shahadeti en la ilaha illallah, wa enne Muhammeden Rasulullah. Dhe vazhdojnë për Ameri sallallahu aleyhi vësallem i cejkën shtyllat e islamit. Dhe e cejk shtyllën e parë të islamit i cilën shahadeti me Allahun subhanahu wa ta'ala dhe shahadetin me Muhammedin a.s. Sot do të folmi inshallah vetëm për pjesën e parë të shahadetit, që ka të bojën shahadeti me Allahun subhanahu wa ta'ala. Fillimisht duhet ta kuptojmë njëherë se çfarë do të thotë fjala shahadet. Fjala shahadet do të thotë dëshmin, dëshmon. Çdo dëshmi i ka tre kushte. Por me qenë dëshmija e sakt, duhet mi plëcu tre kushte. Kushti i pari dëshmijës është personit të lajmëron për dëshmin që e ka. Kushti i dytë i dëshmijës është ta din se çka dëshmon. Dhe kushti i tretë i dëshmijës është të jetë i bindur në atë që dëshmon. Ki kuptimi fjales shahadet në ndihmon ta kuptojnë edhe komplet shahadetin. Pra, nëse kemi dëshirë ta kuptojnë shahadetin, kthehemi te kuptimi i fjalës shahade. Pra, nëse dikush afrohet dhe don me hin islam, ne i themi fillimisht duhesh ta shprehësh, ta lajmërosh shahadetin. Prej kushteve shahadetit është personi ta lajmëron shahadetin me gjuhë. Kushti i dytë që e kuptun për mes fjallës shahade, të ketë njohëri personit që dëshmon. Në qka dëshmon? A thua është e qka qaj të dëshmuti? Për kështë qka duhet din edhe qka dëshmon. Dhe kuptimi i trejt, që në ndihmon neve të kuptojmë shahadetin, duhet personit të jetë i bindur në atë që dëshmon. Pra këta fjallë ishim, më thonë, fjallë që në ndihmon të kuptojmë shahadetin. Për shahadetin, për bazë dhe kresore islamit në shahadetin, ashtu si që dim gjithë ne, dhe themeli islamit, dhe ka vlera shumë dhaja, ai personi cili e thot shahadetin, jeton me shahadet dhe del para Allahut me shahadet. Djetarë kanë thënë, veprat e personit pranohen në bazë shahadetit. Nëse personi shahadetin nuk e ka në regull, nuk i pranon edhe veprat e tjera që i ban. Nëse ka prish shahadetin me ndonjë vepër që është shirk ose kufër, çdo vepër që e ban pas asaj te Zoti nuk janë pranuar. Për këtë shkak kanë thënë dietar, shahadeti për me qenë vepra e pranuar te Allahu, duhet me qenë shahadeti i sakt. Tjetër çështje që ka përmend dietar që tregon për vlerën e shahadetit, shahadeti është një vepër, është një punë e cila, më thonë, i hapë dytë e xhenetit. Dhe Allahu ja bën haram xhehenemit një person i cili vdes me shahadet. Pra, më thonë, shahadeti që ka një punë e madhe, nuk është një fjalë e cila thuhet me gjuhë dhe aqë, dhe kryet puna aty. Pra, shahadeti është një fjalë, më thonë, shumë e madhe, për këtë çka duhet kuptuar shumë mirë, me qëllim që kur dalmi para Allahut, të jetë qaj shahadet, të jetë, më thoni, sakt. Po ashtu, kriimi i tokës, i qelë, dhe çdo sen që i shopi për para,
është shkaku i kretë gjithë këtyre gjërave që i shofim ne, është për shkak shahadetit. Sa krijimi i njerëzit është për të adhuruar Allahun. Dhe gjitha këto sene që i shofim ne, sebepi më thonë qëllimi është që me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu një sen tjetër që tregon për vlerën e shahadetit është çështja që gjithë pejgamberët e Allahut kanë thirrë një të njëjtën gjë. Gjithë pejgamberët e Allahut kanë thirrë në fjalën la ilaha illa Allah. Edhe kjo është shahadet. Edhe kjo tregon për vlerën e shahadetit që ka ai person i cili më thon jeton me shahadet dhe vdes, pra më thon ka fituar një gjë shumë të madhe. Më në fund shahadeti është një çështje që e hap xhenetin, është çështë e xhenetit. Kur i kanë thënë i dietarit Vahbi ibn Munabbih, ka qenë i dietar rahimahullah, i kanë thënë a nuk është shahadeti çështë e xhenetit? Ka thënë ky dietari po. Çdo çështë e xhenetit, po çdo çështë i ka ato dhëm të veta. Nëse personi nuk e realizon ashtu siç duhet shahadetin, nuk ka mundësi ta çelë xhenetin. Sot do të folim disa pika, disa kushte të fjalës la ilaha illallah. Me qëllim me qenë shahadeti i sakt kur dami para Allah subhanahu wa taala, me qenë shahadeti qertë që do ta çelim me xhenetin dhe me lejnë Allah do të himi në xhenet. Kushti i parë që kanë përmend dietart në kushtet e fjalës la ilallah, të cilët këta kushte ulemat dietart i kanë xhepi ajetit dhe haditheve, nuk janë fjalë thjeshta, po këto fjalë janë të analizuara që kanë ndarë për fjalëve të Allahut dhe mësimeve të Muhammed a.s. Kushti i parë që kanë përmend dietart për shahadetin që me di çdo musliman, është çështja të ketë njohuri, të ketë dije rreth shahadetit. A thua dhad ti kur thua fjalën la ilaha illallah, çka ti thon me këtë fjalë? Me këtë fjalë ti ke thon që unë nuk do ta adhuroj askujna, kam e adhuru vetëm Allahun. A thu ti po i rrim brapa kësaj fjalës? Apo vetëm me ke thon këtë fjalë dhe ke vazhduar jetën ashtu si ke pas dëshirë? Por këtë çka? Kushti i parë dhe që me qenë fjala la ilallah e sakt, du me pas person njohuri. Thot Muhammed a.s. me një hadith, men mate wa huwe ja'lemu ennehu la ilahi illallah dekhel el gjenne. Thot Muhammed a.s. kush vdes duke e dit se vetëm Allahut i takon adhurimi dhe askuj tjetër, ka me hinë në gjennet. Qa kuptojmë për hadithit? Për hadithit kuptojmë se po thot Muhammed a.s. kush vdes duke e dit, pra u deshka me dit diçka. E cëllë është ajo gjë që të me dit ne, është ajo qështë që ka të boje me shahadetin, me fjallën lajnë Allah. Nuk është një fjallë thje që të të thëjmi, por du të me qenë një fjallë që e themi me fjallë, i besojmi me zemër dhe jetojmi më thonë me vepra. Pra kjo ke kushti i parë i fjallës lajnë Allah që duhet personi me pas informata njohëri rrëth fjallës lajnë Allah. Kushti i ditë që kam përmend dietar që du me pas parasish në shahadet, është qështja që ka të boje me bindje. Dush me qeni bindur këtë fjallë. Nëse kemi dëshirë, na boje do bindë ditën e gjykimit. Mes me pas dëshime, mes me pas dëshime se Zotë e meriton adhurimin a jo. Mes me pas dëshime se a thunë do një fej tjetër, jashtë islamit është e sakt. As një fej tjetër nuk është e sakt, përveç islamit. Edhe kjo du me qeni bindje të këne. Edhe zut me pas anë qëfar loj dyshimi që më thonë e vetëmi a fej, e vetëmi më thonë që i takon adhurim është Allah subhanahu wa taala. Po këtë qka më thonë djetarë kanë se këtë kusht me qenë fjala la ilaha illallah, me qenë me bindje edhe me me pas dyshim. Argument për këtë kushtin e dytë, thotë Muhammed a.s. Eshhedu en la ilaha illallah wa enni rasulullah la yulqi illaha bihi ma abdun gajru shakin illa dekhel el gjenneh. Thot Muhammed a.s. kush thot la ilaha shahadetin, kush e thot eshhedu en la ilaha illallah wa anna Muhammedur Rasulullah dhe nuk dyshon, pra këtu e ka qit kushtin, nuk dyshon në këtë fjalë, thot ka me hinë xhenet. Pra nuk çeka punë vetëm kush e thot, edhe sudeshka edhe me dyshue këtë fjalë. Këtu e kuptuam përmes të hadithit se një ndër kushtet e fjalës la ilaha illallah çenka edhe kushti me pas bindje të plotë se e vetëm që i takon adhurimi është Allahu subhanahu wa taala. Kushti i tretë që kanë cek ulemat
që du me pasë me shahadetin, me Allah subhanahu wa ta'ala, është kushti sinceritetit. Pra, me e thonë këtë fjalë, me gojë, me besu me zemër, dhe me jetu me këtë fjalë, du të me qenë vetëm për Allah. Zdu të me qenë për askujt tjetër, nëse kemi dëshirë që kjo fjalë të na bëjë dobi ditën e gjykimit. Edhe këtë kusht e shohmi në për ajete dhe hadithe, ku thotë pejgamberi alayhis salam, inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajh Allah. Po thotë pejgamberi Muhammed alayhis salam, kush e thotë me dhon Allah e ka bëu haram ta djegë zarmi i xhehenemit një person i cili e thot fjalën la ilaha illa Allah, por duke shpresuar se vapin te Allahu, shpërblimin te Zoti. Pra, pikë këtij hadithi kuptojmë që fjala la ilaha illa Allah duhet të qenë sinqerisht. Pra, adhurimi jonë dhe Allah subhanahu wa ta'ala, besimi jonë duhet me qenë vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala, nëse kemi dëshirë kjo fjalë një ditë në boje, në jetë një sinje qërë, si dhe të hapim gjenetin Allah subhanahu wa ta'ala. Kushti i katër që ka përmend djetarë, që ka të boje me fjalën la ilaha illa Allah me shahadetin, është besnikëria, me qenë besnik me këtë fjalë. Atë që e besojmi, du të themi në me gojë. Pse e themi këtë fjalë? E themi këtë fjalë për shkak që ka pasë munafika mesin e Muhammed a.s. që e kanë thonë fjalën la ilaha illallah, po si kanë besu me zemër. S'kanë qenë besnika. A du t'ju banë dobi këtë fjalë atyre? Jo, më thonë. Fjalën la ilaha illallah, nuk du t'ju bëjë dobi këtyre njerë që kanë thonë këtë fjalën jo sinqerisht. S'kanë qenë besnik me këtë fjalë. Dhe për këtë më thonë ajetëve dhe hadithe kuptojmë që Muhammed e Sam ka të regu që nuk dhe të boje personit dobi fjale la ilaha illallah nese më thonë nuk ka pas besnikëri. Thotë Muhammed e Sam për këtë kusht me një hadith, ma min ahadin jeshhedu en la ilaha illallah wa enne Muhammed e Rasulullah sidqan min kalbi illa harram Allah ala nar. Po thotë Muhammed e Sam, a i si dhe thotë fjale la ilaha illallah dhe Muhammed e Rasulullah sidqan min kalbi, duke qenë besnik me zemër, Po thot Muhammed e Selam, Allah që ti personit do t'ja boja haram zarmi gjehnemit. Pra, edhe kikush po del në shesh që duhet me qenë fjala la ilaha illallah, adhurimin dhe i Zotit, dhe çdo sen që ka të boj me adhurimin duhet me qenë sinqerisht vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala. Kushti i pest që ka të boj me fjala la ilaha illallah me shahadetin është dashuria që duhet me pas ne me këtë fjalë. Duhet me pas dashuri, më thonë, me adhuru Allah me dashuri. Jo me qenë adhurimi jonë dhe i Zotit, me qenë, më thonë, me varsim, ose me zorë, po duke pas thelbin në zemë atona. Argument për këtë, po thotë Muhammed e Sam me një hadith, thelathun men kun ne fihi, vajgje dhe bihin në halawet il iman. Po thotë Muhammed e Sam me një hadith, a i cili ka tri sende, a i cili, më thonë, i posedon tri gjëra, ka me shijue ëmbërsinë e imanit. Cëllë është ajo? Vazhdo Muhammed e Sam duke thonë, en jakun Allahu wa Rasulu ahabu ilim ma si vahuma, me qenë Allahu dhe Muhammed a.s. ma i dashë se zdo shenë tjetër. Edhe këtu po delin shesh, për mes hadithin Muhammed a.s. që ne adhurimin dhe Zotit, në kuptimin e fjallës la ilaha illallah, duhet me qenë, më thonë, me dashuri, jo me qenë, më thonë, shqiptimi jo në shahadetit, i fjallës la ilaha illallah, me qenë, më thonë, pa dashuri. Kushti i gjashtë, që kanë përmend dietarë, që ka të bëjë me fjalën me shahadetin, është edhe pranimi. Me pranu çdo sen që kërkon kjo fjalë. Kjo fjalë kërkon që ne të mohojmë çdo sen që adhurohet jashtë Allahut, edhe ne duhet me mohu çdo sen. Kjo fjalë çka kërkon tjetër? Kërkon të adhurohet vetëm Allahun subhanuhu teala. Edhe ne vetëm Allahun duhet subhanuhu teala të adhurojmë. Nëse kemi dëshirë të na bëjë dobi kjo fjalë. Për këtë argument është fjala Allahu subhanahu wa taala ku thotë Allahu innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Allahu tregon për gjendjen e mosbesimtarëve ku thotë kur ju thot atyre thuni la ilaha illa Allah, ata bëhen mendjimdhëj. Pra nuk e pranojnë. Për kësaj pikëti ajeti kuptojmë edhe këtë kusht që duhet pranojmë çdo send që kërkon fjala la ilaha illa Allah. Kjo fjala la ilaha kërkon të mohojë çdo send që adhurohet jashtë Allahut dhe kërkon kjo fjala po ashtu të adhurohet vetëm Allahut, edhe ne duhet ta pranojmë këtë dhe duhet të qëndrojmë kësaj. Kjo që më thon kushti i gjashtë i fjalës la ilaha Allah. Kushti i shtatë dhe i fundit që kanë përmend dietarët është nënshtrimi.
Ti nështromi kësë fjales. Kushti 6 ishte pranimi. Kushti 7, ti nështrosh kësë fjales. Shumë muslimani i shofmi e thonë fjale e Allah. Po nuk i nështronë Allah me adhurime. Ki person se ka kuptu fjale e Allah. Ta kishë kuptu ashtu si që duhet, do t'i nështroj kësë fjales. Se kjo fjale kërkon nështrim. Nëse kemi dëshirë, na bëhet kjo fjale një ditë qërës që do t'a hopë me gjenetin e Allah subhanahu wa ta'ala. Argument për këtë, thotë Muhammed a.s. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taban lima jitu bih. Po thotë Muhammed a.s. nuk ka bë iman dhe njëri për juve, vetëm atër kur epshi i ti, do t'a pasoje Muhammed a.s. Me që ka orë Muhammed a.s. Me çdo urdhën që ka orë Muhammed a.s. Nëse ne e pasojmi, i rimi mbrapa, i nënshtrohemi urdhën Zotit, më dhënë që ki kuptimi fjales La ilaha illallah, do t'na bëje neve dobi dhe t'ja shohim, më thonë edhe do t'jetë shkak që ne me hi në xhenet. Këta ishën ata 7 kushte që i kanë përmend dietar në për libra që tregojnë për fjalën La ilaha illallah dhe si duhet me qenë fjala La ilaha illallah. Më në fund përmendmi disa dobi që duhet të t'i marrim për kësaj hutbes. E para dobi që duhet marrim për kësaj hutbes është çështja që shahadeti është themeli kryesor i islamit. Këtë kuptim duhet ta kuptojmë në këtë hutbe, se shahadeti është baza e çdo gjës. Nëse nuk ka shahadet, nuk ka, më thon, iman, sado që të bëje vepra të mira nuk i pranohet. A be hoç filoni, an shka ka bëu shumë punë të mira, a ka më hin xhenet? Nuk ka më hin xhenet. Për shkak pse? Për shkak që i mungon imani, i mungon shahadeti. Përdesa nuk e ka shahadetin, asnjë vepër personi nuk i ban dobi. Do ta gjejnë dunjë shpërblimin. Ka më shumë liki person në dunja me të mirat, me lavdaja, kurse në ahiret nuk ka asgjë, për shkak që i ka mungue shtylla kryesore e shahadetit. Mësimi i dytë që do ta merrem nga kjo hutbje, shahadeti duhet besuar me zemër, po ashtu duhet të theksuar me gojë dhe duhet punuar me vepër. Nuk është një fjalë që duhet vetëm ta themi me gojë, ose një fjalë që duhet vetëm besojmë me zemër. Ky shahadet duhet më thonë theksohet me gju, duhet punohet me vepër dhe duhet besohet me zemër. Nëse kemi dëshirë, më thonë të nabojë dobi, ashtu si që përmet pak më herët, të kushtet e fjales La ilaha illallah. Po ashtu, një ndër mësime që duhet të marrim nga kjo hutbja, është edhe mësimi që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka bo haram me e djek një person për gjithmonë në gjehenem nëse ka shahadet. Ka mu djek për dërisa t'i lajë gjunahët, po një dit ka me dalë, pizar me gjenemit, nëse e ka këtë basë, nëse e ka këtë shtyllë, t'i manët shahadetit, një dit për ditve ka me dalë, a dit kur t'i lajë gjunahët dhe ka me dalë. Edhe kjo një përgëzim shumë i madhë për neve, në nëzi që t'jemi, më thonë, gëzimtar, t'jemi krena me këtë islam, pra nuk dhe t'jemi asë njerë në gjehenem për gjithmonë, nëse e rujmi shahadetin, e jetojmë shahadetin dhe një dit për ditve dalmi pa Allahot me këtë shahadet. Dhe mësimi i fundit, në islam, edhe këtë mësim do të kemi parasysh, në islam ka gjëra që janë parimore dhe ditësore. Muslimani në mësimin e fejes, në praktikimin e fejes, në raste kur bjen konflikt dy çështje, i e për parësi asaj që është parimore. Edhe këtë mësim në mësojmi prej më thonë prej ajeteve dhe haditheve që muslimani meqëm, i e për parësi asaj që është bazore, para se mi dhonë një gjë që është dytësore. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.